Për presidentin e Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, ndryshimi kufijve në Ballkanin Perëndimor do të ishte diçka katastrofike. Së fundmi, një raportet të shumta janë publikuar për një dokument politik pa emër që qarkullon në Bruksel, që sugjeron shkëputjen e Bosnjë-Hercegovinës. Në një intervistë për Euronews, Pendarovski përgjigjet: Unë mund të flas si një person që i ka kaluar të gjitha këto, jo si qytetarët në Bosnjë-Hercegovinë, por ne dim diçka lidhur me të njëjtën gjë në Maqedoninë e atëhershme në veri, Maqedoninë. Ju nuk mund të ndryshoni kufijtë në Ballkan brenda një kohe të shkurtër, brenda një pasditeje, nuk është e thjeshtë. Zyrtarët e Bashkimit Evropian shprehin se dokumenti i ndryshimit të kufijve është i pabazë dhe nuk duhet të merret parasysh. Presidenti Pendarovski ka përfunduar një udhëtim dy ditor në Bruksel, në të cilin ai shpresonte të ushtronte presion mbi udhëheqjen e Unionit për të filluar negociatat për anëtarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Aktualisht Bullgaria po bllokon procesin për mosmarrëveshjet rreth historisë kulturore dhe nëse gjua maqedonase rrjedh nga gjua bullgare. Kjo lloj çështje më duket se është jashtë realitetit dhe nëse do të dëshironi të flisnim për pengesat eventuale politike që ne të hyjmë në atë organizat, pse të mos flasim për shtetin e së drejtës? Nga zgjedhjet e fundit në Bullgari do të formohet një qeveri re dhe pritet të shohim se cili do të jetë pozicionimi i ri i Sofjes. Shteti fshin tashmë ka ndryshuar emrin e tij në Maqedoninë e Veriut, çka i dha fund edhe veto së Athinës për anëtarësimin e Shkupit.